Java e 11 e Superligës të basketbolit për meshkuj është shoqëruar me një ngjarje të pazakontë. Ndeshja mes ekipit të Kamsës dhe Teuta Basket e parashikuar për të zhvilluar pas ditën e së dielës në palestrën e Bathores nuk është luajtur dhe kjo për shkaqe sigurie. Gjitur me sallën ndodhe gjimnazi Elez Isuf Ndreu, i cili po shëmbet për të rindërtuar. Ndërhyrja e mjeteve ka rrezikuar dhe palestrën, duke parë distancën e afërt mes dy godinave, e mbushur me pluhur dhe me zhurmën e goditjeve të fadromave, bëhej i pamundur zhvillimi i aktivitetit. Ekipet nga anë e tyre u paraqitën për nxemje, por në të tila kushte, komisioni vendosi që takimi mos të zhvillohej. Kujtojmë që kjo është hera e dytë brenda këtij sezoni që dështon zhvillimi i ndeshjeve në palestrën e Bathores, pasi rreth 2 muaj më parë, para takimit Kamza Vllaznia u shkëput energjia elektrike. E gjithë kjo duket një situatë paradoksale, por që është realitet në niveli më të lartë të basketbollit shqiptar.